Pam një sugjese njëve se dashur miq, vin nga helikopteri Tirana Fanatics, por në fakt ajo që u pa në fushën e lojës ishte më tepër një përplasje trena madrash. Mi mbrëma ja ku jemi sërish në protein sportiv me Redi Jupin. Mi mbrëma Jupi, Gzim Sinematin, miku tonë përreshëm. Dhe Marina Vjollcën, si që nuk e keni parë kur. Mi mbrëma Manush. Ose si një javë mbrapa. Mbrapa emisionit. Javë shkuar. Se e kuptoni vetë. Vetëm unë se kuptova, nëse që thënë këto batuta të tua sigur nuk ecin mirë. Mirëmbrëmje, mirë se erdhët në ekranin e Top Channel. Realisht u rikthye sërish futbolli i hënës. Patëm vetëm pak orë më parë derbin e krye qytetit dhe për hir të së vërtetës, spektakli i vërtet më tepër u duk sikur na udhërua në ajër sesa në tokë. Ekipet nuk u kënaqën nga një pikë, por gjithsesi nuk bën atë që duhet bënë në fushën e lojës. Nga ana tjetër, përfundoi edhe ndeshja ndërmjet Bylisit dhe Teutës me fitoren e Bylisit. Do të flasim për gjitha këto ndeshje, sigurisht edhe për kampionatet më të rëndësishme në Europë. Përpara së gjithave do të prezantojmë të ftuarit më mirë sotme me në studio. Kemi nderin të prezantojmë zotin Blendi Klosi, ministri i mirëqenies sociale dhe i rinisë. Tani, një tifoz i zjarrt, mund të themi, i Partizanit në çdo ndeshje të shohim, zoti Klosi. Faleminderit. Në fakt në këtë studio nuk jam tifoz i Partizanit, jam tifoz i sportit në përgjithësi. Sigurisht. Edhe tifoz ligun e lam në stadium. Ishin për mua ishte ndeshje prapë spektakël, se sa herë që bëhet derbi ka spektakël brenda dhe vetë fakti që ka ndeshje eksitohet të gjithë qyteti dhe mendoj që ishte shumë mirë. Përveç se një problemi nuk e di se pse ndodhi, mbase ekspertët ditë më shumë se ne, që kjo ndeshje ditën e hënë në orën 2 dhe unë që isha në stadium, ndiheshan çikë si ciklet, se duhet isha në zyrë, ndërkohë që isha në stadium. E vërtet. E patë që një derbi, mbas kaq derbi që po i ndjekim me këshëri këto vitet e fundit, që kur Partizani ka hyrë prapë në skenë, ishte derbi parë që ishte me pak pjesëmarrje në stadium. Për mua ishte një gabim i madh, nuk e di se kush ishte, nuk e di pse mos bëhej prapë ndeshja te qemer stafa, pas të dëshira për të inauguruar stadiumin, po ndikoj mendoj shumë në gjithë derbin, sepse ajo ketë derbi një stadiumin bosh, sigur nuk shkon, ose me mungesat të ndaja. Duhet atmosfera darkës. Zoti Klosi, gjithashtu pam që ishit i shoqëruar nga djali juaj. Tani, djali është tifoz i Partizanit sepse ja imponon juve, apo aty në stadium sikur ndryshoj mendje? Ja, mua Partizanin ma ka imponuar i matë, edhe unë jam me Partizanin gjatë gjithë tyre vitet. Në djali është 5 vjetë, nuk mendoj që a i ka atë ndjesin e vetë, por tani a i është shumë herë më tepër edhe e këshu agresiv sa unë në tifoz ligun ka shqip Partizani, e ka marrë me shumë pasion, dhe të shpresojmë që e ka këshu si fëmi i vogël që është e ka konë, po të sot në unë, unë djeve në base në kabim që e kisha marrë, se se e kalon të topi këti nga Porta e Albanit, tak mullohet se nuk do të shifte. E përjetoj shumë. Dorjana Avmataj, studente, mi mbrëma, mirë se erdhët. Mi mbrëma. Dorjana, mi mbrëma, vetëm mos thuaj që jeti fozë e Partizani, se ka kaq kohë, gjithë e mërët, se mos të pyta së nekë. Më vjen keq ti u zgënjej. Në fakt do më pëlqen të ja bëja shefin, po edhe unë jam tifoz e Partizanit. Okej, okay, ajo si marr vesh këtë punë. Por ka dhe Dinamo, ka dhe Tirana. Çe ky çe ky pasion ty për Partizanin? Ka dhe Vllaznia. Më pëlqejnë gjërat e fanellës, peshaka, jo. Fakti që Partizani është në krye të klasifikimit nuk do të thot pak dhe ndoshta ne femra duke qenë se nuk kemi një ose të teknikave, preferojmë të jemi gjithmonë më të mirët dhe Partizani momentalisht është më i miri dhe pak ndoshta dhe nga i matë, e preferoj. Apo Alban Hoxha, jeni më të mirët futbolisti i Partizanit, më rrëdhë mirë se erdhët. Më mbrëma, po besoj se kjo e tregon që jemi më të mirët dërë tani. Qofim më vonë, kakot gjatë kampionati. Për herë të parë në studion tonë kemi dy kapitenat, nga ana tjetër e Tiranës është kapiteni Erando Karabeci. Më mbrëdhë mirë se erdhët. Më mbrëma. Në versionin e atyre, si ishën e ta 300... Spartanët e fundit. Shumë muskull këtë Tirana, shumë muskull. Qarë nuk ka, qaj mungon asaj, nuk ka lubrifikim dhe duhet. Në një ekip futbolit duhet këtë ndërthurje me disë muskullit dhe fantazis, po nuk mendojnë që s'kemi fantazi, por më shumë muskull si shteti. 0-0 rezultati mirë për juve? Jo, mendoj që derbi gjithmonë i ka të 3 rezultatet të pranishme, por synimi jonë ishte që ne të menim 3 pikë, dhe më thënë, findonim ndeshim, por si që djetë për mënyrën si shkoj loja, mendoj që mund të meshin më shumë, sepse mendoj se kërkua më shumë se Partizani, por ky është i tillë është futbolli. Do hymë në themeli. Sinemati rinë pak e vrejtë e zotit Klosi, ky futbolli ditë në orën 2. Atmosfera ishte mrekullueshme, një ditë djeli e mrekullueshme. Prapë atmosfera nuk ishte si çka qenë zakonisht, do më thëmë, prapë dhe ishte cënuar dhe atmosfera. Ka pasur më shumë jetë, më shumë gjallëri, më shumë intensitet. Edhe dekori ka qenë më i larmishëm.
Do të thëja që nuk është vetëm çështja e orarit. Kjo që kapi zoti Klosi është vërtet, por mos harrojmë që sot kishte edhe ndryshim çmimi biletash. Unë sot bileta tribun kushtonte 2500 lekë, domethënë 25000 vjetra. Dhe kur pash ndeshjen në fund, më kujtua i tifozi anglez që i shkoi Fergusonit mas një ndeshje të Manchesterit dhe i tha i dashur trajner, tha, duhet më kthesh lekët e biletës. Po e paguaj kaq, tha, sepse thjesht thosh të drejtën, zoti Klosi tha, kishte edhe spektakël, unë them që nuk kishte spektakël. Në atë llogari kishte bërë sot, domethënë më i nderuar doli Partizani. Nuk e tentoi fitoren dhe kapi atë që donte, barazimin. Nëse ta e tentuan fitoren dhe nuk e kapën dot. Biles mund thuash në anën figurative, e kërkuan golin tok, bën 7 raste dhe golin e bën qell. Me fanat. Helikopterin. Të përmendim me çunat e helikopterit. Sigurisht. Ishte Mateo edhe Dushi, ata cilët dhëruan edhe gjithat spektakl për gjithë tifozët e Tiranës. Jupi, ke ndeshja pa hyrë në analizën tënde të thellë, po futëm çik të bileta dhe unë se kam shëftë. Po. Momenti jot. Unë nuk jam shumë dakord me gëzimin për punën e çmimit të biletave. Kjo është një ndeshje derbi. Është ndeshja më e mirë e kampionatit shqiptar. Nuk ka ndeshje më të mirë se kjo. Nëse ka një ndeshje në cilën do grumbullohen të ardhur për një klub, janë këto. Por problemi është që po marrim një vend që është ekstremisht i djathtë ose i djathtë par excellence i gjithë Evropës, që është Anglia. Për shembull Wembley grumbullon 80% të ardhurave të stadiumit, i grumbullon nga 20% që i vendet VIP që ka. Për shembull një vend VIP, po themi, do të thon atë tribunën VIP, mund ta paguash edhe 2000 pound, 1500 pound, 3000 pound. Edhe i ka shumë të lira çmimet e tjera. Pra unë jam shumë dakord, madje për mua çmimet e tribunës në ndeshjet tjera do të jenë edhe më të shtrejta. Të gjitha, dhe kashia dhe to, nuk them për tribunën. Pra, çfarë duhet? Gjeri gjitha jo, po di si. E di çet pse po ta zura ngoj çmimin jo vetëm për këtë. Po a ke logjik ti thua tjetër të ke një arsye pse po rritet produktin se ka është një lloj medie. Tani produkti që janë në vendet borsh diktova aksi, vendet borsh aty që janë lidhen edhe me çmimet e biletës njerëzve në kashi. Gzim ta mbaroj se nuk duan të paguajnë prandaj. Në qoftë se ti do të diferencohesh, do të hysh në vendet VIP të një stadiumi, do e paguash atë bilet. Sepse këtu ka edhe ndarje sociale, ka edhe shtresa, ka edhe statuse të tjera me radhë. Por mbas mos jam dakord për atë çmimin që ishte përballë, nuk e di sa ishte tribuna përballë. Ti fishuar gjithë biletat. 5000 lekë vjetra. 5000 lekë vjetra. 5000 lekë vjetra për një ndeshje derbi nuk më duket në çmimin e lagjëruar. Pra raporti nuk është i keq midis tribunës VIP dhe çmimit përballë. Jo tribunës VIP, gjithë tribuna redi 25. Po pra tribuna 25000 lekë. Shoq VIP gjithë tribuna 25000. Një stadiumi. Gzim. Ku do merren parat për investimin që bëhet? 20. Pjesa kryesore ishte 25000 lekë, edhe 20. Ke 20 ja përballë? Jo, jo, te tribuna. Ke tribuna që përballë ishin 25000 lekë. 20. Nuk është, mua nuk më duket e shtrenjtë. Pastaj secili bën nuk më duket e shtrenjtë për ndeshjen që është. Por derbi pra, mos harroni që është ndeshja më mirë e kampionatit. Nuk ka ndeshje më të mirë se kjo. Jo, unë them, do t'i japësh dhe një shpjegim aset përballë që thot pse është bosh. Është ndryshimi i çmimit, do t'i përgatitësh njerëzit. Tani më fal. Më fal që po ashtu tani 5000 lekë të paguash 3 euro për të parë ndeshjen derbi, ndeshje më të mirë të Superligës. As mos duket shaj. Nuk është më e mirë Klosi. Nëse duhet një kontribut. Në radhë goja ndeshja më e mirë, po gjithmonë është më e mirë në letër. Nuk është më e mirë në fushë. Jo, nuk kam dakord tani se ju e shihni nga këto sa gjutje u bën, sa penalti, sa ence, sa gola. Po edhe kjo është mbase gjithsesi e shef ka kundërshtimi i tij. Unë doja të thoj që është ndeshja më e mirë sepse ka më shumë emocion edhe gjatë gjithë ndeshjes dhe kjo kishte emocion. Nuk është një ndeshje që ti e ke të vështirë ta shohësh, por gjatë gjithë kohës tifozat, presin, shumë diskutohet. Megjithatë, edhe stadiumi është për të përshëndetur. Tashmë jo vetëm fakti që kemi stadium 3, por që kemi dy ekipe të cilat këtë punë kanë kthyer edhe në menaxhim, do të thëja menaxhim privat. Pra e shohin edhe më shumë optimizëm gjë. Dhe në fakt, nëse ka një ndryshim këtë histori, ky është kampionati, po kthehet gjithmonë më shumë në konkurrencë, që cila dhe prodhon. Se e shikojmë klubet e tjera, të cilat presin rrogat e bashkisë, e shikojmë klubet e tjera, të cilat kanë shumë vështirësira financiare. Dhe në fakt, unë tu do doja të thoja edhe një gjë që kam 10 vjet që ne kemi bërë, në fakt, kur kemi qenë Ministrinë e Kulturës para e Sportit para 10 vjetësh, bër ligjëri. Edhe që atëherë u bë ligjëri që kërkonte që kompanitë ktheheshin në kompani shoqëri aksionere, ku aksionet privatizohesh. Po, por edhe nuk fakt, funksionoi për gjitha njësoj. Po nuk funksionon pra se e ke është e historia që mund ta them, nuk e di, mund ta them që u nda njëri nga gruaja edhe i tha këy, po pse ndahesh ta mbas 30 vjetësh ta? Po ndava ta se më kam pasur një tradhti para 30 vjetësh. Tha këy mbas 30 vjetësh, po ne kemi kështu shqiptarët ta lejmë gjëra kështu ta për ditën e fundit. Edhe kjo pun ka 10 vjet që klubet duhet të ishin privat.
Pra, dhe gjitha njerëz që kanë kontribuar, po e shikojnë gjënda këtu, e din sa e vënë çmimin, ka stafe që shikojnë çmimin, ka stafe që shikojnë sa është merkato, ka stafe që shikojnë sa vlen lojtarët, ka stafe që menaxhojnë situatën. Dhe ne kemi situatë ku Partizani dhe Tirana sot janë kompani private me shoqëri aksionere, nuk e di se si e kanë raportin Tirana, qoftë me stadiumin, qoftë me bashkinë, por Partizani është 100% private dhe në fakt Partizani ka qenë që e shfrytëzoi ligjin e 2005-s, ka lënë shoqëri aksionere dhe ka nduar një 3-4 pronar, presidenti i sotëm i Partizanit e ka parë këtë punë më shumë si në biznesin e tij më fuqishëm dhe sot Partizani edhe ka fanella e madhe që ka. Ka shumë tifozë në gjithë Shqipërinë, është një biznes shumë herë më mirë, kështu do të transformohet edhe Tirana, me shpresë që këto bizneset që menaxhojnë klubet ta shikojnë gjën edhe më nga pikpamje më sociale dhe realisht do keni marrëdhënie shumë të mirë me tifozët, pra është një gjithë biznes. Nuk është një institucion shtetëror që e ka këtë punë me punë shtete dhe merr shkon njëri në stadium, mbliten të ardhur e ka këtë punë me rrok sigurt. Tash është situata krejt tjetër dhe mendoj që nëse kjo gjë do ishte bërë para 10 vjetësh, pra do ishte ndarë gryra që para 10 vjetësh, do kishim sot ekipe shumë të fuqishme në gjithë Shqipërinë. Jo, shumë kujdes. Para kanë zëra, do desha të thoya diçka. Po. Shkojnë fjalët tona më të mira për Tiranën në organizimin e ndeshjes, se duket sikur po, domethënë ka bërë një stadium, ishte e gjithë çdo gjë funksiononte me protokoll me çdo gjë. Por pos jo, është një gjë, do duhet të jemi shumë kujdesshëm kur sepse shumë kollaj thua që biletat ishin të shtrenjta. Dhe sepse kjo pasaj bësh, është populizm, do të thua që biletat duhet të jenë shumë më të lira. Problemi ka që aty është bërë një investim shumë i madhë. Është bërë një investim në një stadium i cili është një investim i bërë nga një personi vetëm. Nuk është kollaj që të regulosh një strukturë të tillë dhe mos marrësh para mbrapsh. Dhe po se morën në ndeshje të tilla ku do i marrë, është një gjë tjetër. Unë mendoj se është ditë e hënë. Dhe po të ishe një ditë tjetër, të ishe ditë e dielën. Po të ishe nesër, ditën e martit, pushim. Jo, po të ishe ditë e dielën. Po 8 dhjetore, ditë pushim, do ishte gjithë stadiumi. Po të ishe në ditë e dielën, ata do testonin vërtet. Nesër ditë pushim, ditë e dielën pastaj. Edhe çmimi i biletës në fund fundit testohet. Pra, nëse ti shikon që nuk ka njerëz, atë ishte bër o dje o nesër. Do mbash raportin, do mbash raportin e të ardhurave, do thuash. Nëse mua nuk më vin me 5000 dhe me 25000, atë do e ul pak në mënyrë që të mvinë më shumë njerëz me çmim më turi që të marrë më shumë të ardhurë. Pra e rregullojnë vetë ata. Kemi dalë pak nga tema, po kjo ka interes. Më thonë që ka shumë interes. Sigurisht për të dy kapitenët, duhet nisur nga ju Alban. Në fakt, çfarë ndryshimi ka ky derbi nga derbet e shkuara, si nga ana tifozërisë që nuk ishte ai shumë e pranishme, ju vetë si u ndjet ora 2? Faktikisht është e vështirë të lush në orën 2. Sidomos aq më tepër që ishte edhe një ndeshje derbi, kjo dihet tani vlera që ka derbi këtu. Ne kemi parë dhe derbet e mëparshme kanë qenë të imbushur dhe që mërë stafa. Kështu që ka qenë e vështirë dhe për ne lojtarët të shfaqeshim fushë, domethënë. Vështirë në çast aspekt, në aspekt që i rendimenti është më vonë apo pak në përgjithësi ke vështirë. Po e marr kështu në përgjithësi, për shembull, edhe ajo po e them kështu dielli, për shembull, nuk është është një orar që ajo të vënë gjumë në atë orar, domethënë. Edhe tifozët nuk është se ishin në atë që kanë qenë për herë, kështu që duke mbledh këto është akoma. Jo, duke parë gjithë këto është shumë e vështirë ta bësh në këtë orar ndeshjen. Po të ishin kaq tifozët që me stafa do duke stadiumi bosh. Nuk diskutohet. Po po. Karabeci. Ka pas dhe ishin kaq. Jo çka ka dallon nga derbet e tjera, ju si të qoftë ishit në shtëpinë tuaj, ajo duhet shtëpia juaj. Ju aty do luani gjithë ndeshjet, kështu që sigurisht. Ajo duhet me drita pas besoj deri në janar do të gjithë çështja e dritave. Ktu doja të ndalesha që në momentin që ne jemi me një shtëpi tonën, nuk ka arsye sepse ta lëm ndeshjen që mos stafa. Mendoj që kryesorja që nuk ishin aq tifoz sa shpritej, pavarësisht se prap, unë mendoj që kishte shumë, por nuk ishte aq sa shpritej, është ka ndikuar edhe kjo fakti që është ditë hënë. Dhe ora 2, sepse ka njerëz që mos të rrojmë që ka njerëz që punojnë. Me Korçë kanë shumë tifozë, nuk kanë mundësi. Po me Korçën ka qenë, mendoj që mund të kenë qenë më shumë. Ishte fakt ditë, ishte ditë pushimi. Kanë ndikuar. Por ka kryesisht kjo mendoj që është pjesa kryesore që dita e hënë ka ndikuar ndoshta, nëse do ishte ndeshja e dielën, ndoshta stadiumi do ishte i tembushur, nuk do kishte. Ne na shkon për shtatë se fakt kemi të në procesin direkt pas emisionit. Gjë, sepse dita e hënë është e bën me drita, ke më shumë njerëz, po nuk justifikohet dot ndryshimin e çmimit. Kurse kjo kartë, pra ne u përdor këtu. Se këtu thua kanë bërë investime dhe bileta do jetë kaq. Kurse atje nuk ishte rikon do ta bësh biletën aq. Zim Sinemati, edhe kjo prandaj është bërë. Edhe procesit ke ngel. Prandaj është bërë. Kjo nuk u pranua oferta që mërë sapës. Edhe stadiumi ishte më i madh dhe dekorit ishte më i bukur, po ju me vërtet e luni shpinë tuaj, po kur është derbi, do rrush ke shpia, ke shpia madhe. Që mërë sapës është mund të quatë shpia të dy ekipeve. Kurse
Po s'kan gjetur punë atje dhe kanë gjetur ajo, nëse do mendoj që jam me nëse do e mendosh që të respektosh më shumë njerëz, jam me jam ecim ka kthel gjë. Është më mirë kjo. Mendoj që kthemi po po që jo, po sa i përket biletave kam të njëjtin mendim me Redin që sepse derbi nuk luhet javë për javë. Dhe normalisht është një ndeshje e veçantë kampionati shqiptar. Kështu që nuk mendoj se ishte ekzagjeruar me çmimin e biletave sepse siç sepse është ekzagjeruar nga personi fjalë që është personi fjalë që është presidenti jon, siç ka shpenzuar për atë stadium, se kështu funksionon gjithë botën. Qoftë ti duhet ta dish më mirë se mua që në gjithë botën, domethënë presidentët ose stadiumet korin lek, domethënë për ekipin. Po ti më lësh ashtu aty, i bie që ai president ai që ka bërë stadiumin Arsenalit ta vë biletën 300 pound sepse jo, ka marrë 400 milionë euro. Këtë që po them që nuk është ekzagjeruar. Biletat janë simbolike gjithandaj. Nuk mendoj se është ekzagjeruar. Ka një kategori. Çfarë ide ke për biletat? Ka një kategori biletash që janë të shtrenjta, por pastaj ka bileta popullore pa patjetër. Patjetër justifikuar prej faktit që stadiumi ishte i ri, por gjithsesi përderisa ka cenuar pjesëmarrjen, kjo nuk është asnjëherë e mirë, sepse siç e dim tifozët janë shpirti i lojës dhe nëse ata nuk janë atëherë edhe vetë lojtarët nuk e ndjejnë atë shpirtin e garës. Mendoj Robin Hooda këtu më çmë. Vetëm unë rëdhim i kapitalistëve. Ecim me kërkim. Shkojmë një herë te kronika, shohim edhe më nga afër këtë ndeshje e cila u zhvillua jashtë pritshmërive. Shoh. Është bërë më së normale vitet e fundit që derbi i kryeqytetit pritet më tepër për spektaklin e tifozërive nëpër tribuna, si pjesa më e bukur dhe emocionuese e kësaj ndeshjeje kaq të madhe të historisë së futbollit tonë. Gjithsesi, tensionet nuk munguan dhe nuk ka sesi kur luhet Tirana Partizani. Por në total asgjë nuk tej kaloi pritshmëritë. Tifozëria sërish meritoi më shumë vëmendje se futbolli në këtë ndeshje e cila do të mbahet mend vetëm për rezultatin, thjesht për statistikë. Bardhëblut ndryshe nga humbje me Skënderbeun dhe barazimi me Teutën, në këtë takim luajnë më mirë, krijojnë më tepër raste, por vetëm kaq. Lojtari i golit të Bardhëbluve mungon dhe kjo nuk është e dukshme vetëm në derbi, pasi 15 gole në 15 ndeshje janë shumë pak për një skuadër që në letër e fillon sezonin si pretendente. Megjithatë, nëse Bardhëblut janë në këtë situatë, në mesin e renditjes, akoma më pak durojnë në këtë derbi Partizani, kryesuesi i Superligës, pretendenti kryesor për titullin e këtij viti, por që sot luajti për të mos humbur. Rastet e krijuara nga Tirana ishin pak, por të vetmen në këtë ndeshje që vetë shqetësi së trajnerëve dhe deri diku të lojtarëve, askujt nuk i shërbeu për synimin që ka në kampionat. Megjithatë, ashtu siç ka ndodhur shpesh në ndeshjet e fundit derbi, përfundimi është i njëjtë, që Partizani është kthyer në një macë të zezë për Bardhëblut dhe se tifozëria predominon mbi futbollin, edhe pse në fushë janë Tirana Partizani. E nisim një herë diskutimin me protagonistët Karabeci. Realisht kjo fitore mendoj se ju nevojitej më shumë juve për faktin se jeni 17 pikë larg krehut dhe çfarë mendon se nuk funksionoi në fush ose si ishte përgatitur kjo ndeshje? Është vërtet që na nevojitej fitoria për më shumë na nevojitej sepse siç dihet vim nga një seri rezultatesh në derbi negative. Dhe ishte momenti i durt dhe i përshtatshëm që ne të bënim kthesën. Mendoj që ishim përgatitur gjithë javës si nga ana taktike dhe nga ana psikologjike, sepse siç e dim derbi është një ndeshje që përmban emocion, përmban tension të lartë, kështu që duhet të jesh i aftë që të siç e kishit ta përballosh. Për sa i përket 90 minutave në lojë, mendoj se më qau pa dhe në sekuencat filmike, mendoj që ishim më superior kashi Partizanit. Duhet krijoni më shumë, sepse na nevojitej fitore, si që thamë, por... Ku pati ngërç, çfarë nuk shkoj? Mendoj se duhet krijoni më shumë raste, por prap ato rastet, sepse në derbi ka ndeshe që 2-3 raste tjepen dhe ato duhet shfrytëzohet, sepse po ta marim edhe në derbit e kalume, ka rastisur që ne kemi dominuar ndeshjen edhe Partizani na ka mundur me një rast që ka dalë para porte. Por që të ishim
ishin përgatitur jashtë masë shumë, sepse, si që thash, arsye kryesore lunin në shtëpinë tonë, dhe disa nga arsyet e tjera ishte sepse duhet i kthenim tifozve atë gëzim që e meritojnë, sepse i kemi zhgënjur për një kohë gjatë. Dy vite që si fitoni dot derbin, si ka mundësi Karabeci? Mendoj se nuk është se Partizani ka qenë më lart se ne, që t'jemi të sinqert. Nuk po e them këtë sepse jam lojtari i Tiranës, i Tiranës edhe, por duke marr parasysh të gjithë derbit, mendoj se kemi qenë më gjithmonë në kërkim të fitores edhe jemi ndëshkuar. Kjo ka të bëjë edhe me ka qenë një ngërç psikologjik. Kështu që prandaj kjo ishte shumë e rëndësishme që ne sot të arrinim ta kapërcenim të ngërç edhe pasaj të vazhdonim serinë rezultateve pozitive. Alban Rim, ke kapitenët pak a shumë, kjo vlen dhe për ju. Jeni në situatë më të favorshme dhe në derbet e kohëve të fundit. Kjo jep një lloj kanarie, po sot edhe ke skuadrën ju diçka mungoi për të, se besoj objektivi juaj sot ishte fitore. Është shumë e vërtetë, domethënë unë kam thënë dhe diku tjetër, siç tha Rando që na duhet shumë dhe ne na duhet shumë kjo fitore, duke parë dhe fitoren e Skënderbeut dje, kështu që u bë akoma më obligim për ta fituar këtë. Megjithatë derbi dje, domethënë i ka të tre rezultatet, nuk është se ishim në ditën më të mirë siç kemi bërë këtë ndeshje. Kemi kriju raste dhe në përndeshje tjera kemi 4-5 raste, kurse sot kanë qenë më të pak ta, do më thënë. Kë nuk e kuptoj, do më thënë, nga erdi kënë gërqë, me gjitha të nuk është se është nëjë qudje madhe, ne jemi aty ku pretendojmë të jemi në vënd parë dhe jemi në rrugën e durë. Kampionati është i gjatë, do ketë dhe barazime dhe umbje, do ketë oscilacione në përndeshje, me gjitha të rëndësishme është jemi në vënd parë. Dhe Klosi, ne patëm më rastin të koshin dhe në stadium, diçka nuk shkonte në ndeshje në përgjësie, jo ke Partizani Tirana, po që e ndeshje makinoze. Shumë rastin të koshin bashkë, është se Partizani të koshin shumë e Tiranë, edhe fakti është që rezultati për të dy ishte negativ. Barazimi për Partizani në shkon në rivalit direkt për titullin, dhe barazimi për Tiranë në shkon në rivalit direkt për vëndin e tretë, që janë 3-4 rival për vëndin e tretë. Me jetë dhe të theja që Partizani e zgjidhe dhe trajneri Starova të regoj dhe njerë që pak në përmendimin tim, të anë se këtu zdoa të bëjt e shumë këshu, po vazhdojnë dhe trajneri më i mirë në vënd, edhe arriti të zgjidhe në deshën edhe duke e mbajtur derit barazimit, dhe ma të zgjidhe në vetë që në minutën e 70, pas të ndronë sulmusët, futë sulmusë më të shpetë, duke rezikuar për gol. Ky është një rast që mund të shndrojë gol. Ky është rastin e mirë, ky është. Po, rastin e mirë që mund të shndrojë gol. Pastaj kishte edhe raste të tjera, por them që Partizani jo vetëm që është mirë me Tiranën në këto dy vitet e fundit dhe ka çdo derbe ka zgjidhur me mënyrë perfekte, po them që sot, që do ta thoshë ty në fakt, arrin një rekord në gjithë ekipet shqiptare, duke qenë i vetmi ekip që arrin 15 ndeshje pa urrur në kampionatin shqiptar, pa u mundur. Duke u bërë me dy rekorde kombëtare. Të parën që e ka Albani për minutat e pa shnuara gol në portën e tij, dhe dytin që ka Partizani sot me 15 ndeshje rradhazi, pa duke qenë në rekord kombëtar. Pra, ju thoni që, po unë them që kjo është zgjidhja dhe ne do ta shohim gjë nga pikpamja pragmatiste. Sot Tirana është shumë e karikuar për të shkuar drejt fitores. Partizani vjen me disa strese mbi vete, para se luante në një stadium që luante për herë të parë. Shkelte për herë të parë atë tokë Partizani sot. E dyta që kishte një tifozlik që i takonte më shumë ekipit Tiranës. E treta që Tirana kërkonte me pa fund të fitonte ndeshën, dhe është ajo që një herë, dy herë, tre herë u bë disa herë që s'po fitojnë dot. Edhe thashë, unë këtu jam, nuk jam me Partizanin, këtu jam me... Jo, është evidente me Gjeni, më thonë nga regjia që janë duke i përpunuar dhënat, ne jemi nga ta që i përnujë sugjerimet, është e vërtet kjo 15 ndeshje. Po, tani, s'ka problem, në nxirin nesër nga zetë, po, këshu është 15 ndeshje të kampionatit, Partizanin nuk është rra. Dhe ka qënë në rekordi Gent Stomorit, unë anë i vinë nga një ambjent kurin këtat Partizanit, ka qenë rekordi kur ka luajtur Gent Stomori me 14, sot u thye ka Partizani me 15 si Partizan. 5 ndeshje pa urrur. Rekordi vetë Partizani. Jo, rekord kombëtar, rekord 5 ndeshje. Jashtë me Dinamo 2002-shën. Ta çekojnë kolegët e Manushit dhe ta gjejnë. Po. Jashtë me lutem, paktën se unë bëri kontroll dhe hapi dhe Facebookun për këtë. Qofse dakord. Ktu që kemi aty afër, pak nuk e mbroj, kurse ta Albani jemi në rekord. Nuk është problem. Albani ka rekordin që se thyen, nuk e ka thyer njëri, do vështirë të thyen më. Pra, ka një ekip i cili mendoj që është një ekip i ri,
i bërë vetëm në 3 vjetët e fundit, pra baza vetëm Albani dhe nuk e di, 2-3 litarë, Mazdreka janë nga, apo dhe, nuk e di, Labinoti, 2-3 litarë që janë nga vjetë dhe par vjetë, ekipi është bërë i ri, dhe për më tepër është një ekipi që është i gjithë i shqiptarë. Po të shikoj një sot fush, përveç 10-15 minuta që u futë Raqës, është një ekip komplet shqiptarë. Dhe kjo mendoj që i cilë lezet futbolit shqiptarë. E thash para pak që prezidenti Partizanit, duke e menaxhuar si me sukses si bizneset e ti njetë, dhe kjo është rëndësishme këtë botë. Që të kejë mundësi që dëshirat e ne tifozve historikë Partizanit, dhe dëshirat e tifozve trinë Partizanit, apo dhe Tiranës tashmë me stadiumin e ri, me menaxhimin e ri, se u rropatën kaq vjetë që nga prezidenti Aliti që unë realisht e ka mikët e vlerësoj për gjithë kontributin dhe shumë president tjerë, hidhe i hidhë para, hidhe i hidhë para, dhe gjithë me stresën, se ku i hedhin, fund-fundja një kanë një kontrat më të regullt me bashkin, kanë aksionet për sektuar e qarë, që fund-fundja dhe që të shërën konë që si jetë, i shetë atë, dhe këtu shqitet emre, shqitet biznesi, pra është biznes, janë rrugën e biznesi. Sot kishim një ekip Partizanit komplet shqiptar, me lojtarë, cilët janë të lindur dhe tritur në këto troje, dhe që realisht bën një ndeshje shumë të mirë, që për ju teknikët e thash mund të kenë probleme jo, por një ndeshje që Partizani u gjendë në një këshu, po presë që kur tira pjesa me atë Moviolën ta diskutojnë qik, po një lojt me shumë faullat të padhën për Partizani. Mazreka që është lojtari më mirë Partizani, që nuk është, ose lideri Partizani, që është lojtari... Karabeci direkt, ja replike pa. Mori kadër goditje, mori kadër goditje... Zotë Klosi. Që do të Partizani luti mirë, sa raste bërë Partizani sot? Bërë se dika shumë rekordet Partizani. Partizani... Sa raste kishe Partizani sot? Partizani kishe aqë raste... Me që përë tregojët zotë Shqipro. Partizani ishte aqë, bërë aqë raste sa për pak, ishte 4 pikë para Korçës dhe siguron të kampionatin sot. Unë do fërë këtë për pak. Me atë që bërë, me ato raste që bërë sot është 2 pikë para Korçës, dhe ndeshja në Korçë do jetë mbasë shumë, me se Korçë ka dhe ndeshjet vështirë në mesjavë, po Partizani do ketë ndeshje në Korçë. Si është kalendari? Ke Partizani Korçë duke qenë? Për pak, për pak gjë ngelet ke Albani. Në Itali thuhet, në Itali thuhet Manush, kur Buffoni priste një rast që ishte për gol, dhe ai nuk e lejonte, thuaj që Buffoni bëri gol. Që e krasonin pritjen e portierit dhe golin sot e ka bërë Albani. Albani sot e bëri një. Ajo është një super pritje dhe ishte gol i Tiranës. Ajo është për pak, jo është thotë Klosi. Ta shojmë atë të pritin e Albanit se është e mrekullueshme, po dua pak Karabicin këtu ti kundër përgjigje zotit Klosi se... Jo, zotit Klosi tha, me gjithë respektin, tha ka marrë si tifozi sportit, po më duket si tifozi Partizanit. Po pra, të duket e tyqë. Rezultat negativ ishte vetëm për ne. Sepse ne kishim synim fitoren, kurse Partizani u pa fare mi që kështë ardhur për të marrë një barazim. Nga vetë në rrethshmëria lojës. Si rrodhë një gjarë dhe barazinë në qekës. Po të lojtari më i dobët për ekipin tonë, fushë ishte për tjeri jonë. Në qofë se në të Partizanin të këto 2 vjetë, në derbi, lojtari më i mirë ka qenë Albani, në çdo derbi, ne kemi pas sot për tjerin më të dobët në fushë, sepse nuk është futur në punë fare. Kalo Kjereti, kemi momentin final? Tani është momenti, Ana. Apo Doriana, ti një fjali për Partizani pas e kalojnë kese, këtë gjatë, ti si është këtë? Unë mendoj që duhet të vlerësojmë këtë ndeshje për fakti që uruajt barazimi dhe ishte në interesin tonë. Më vjen keq për Tiranën, po për derisa nuk e të regoj vetën, atëherë... Bravo, Karabeci, jeres më sot. Dhe i famë të dyja skuadrat për të shumë frikë, një lojë jo në nivelin e duhur, tani momenti analizës vetëm për ty. Shumë një që fillove ti këshu, sëpse do thoshin ta që e paska, jo, është ta mama jo që thoni juve. Do thonë, sot kërë fjale e kësaj, e gjitha ndeshje që panik dhe frik. Të dy ekipet është tjetër gjë të kesh dëshirë për ta fituar për para ndeshjes e të duen ato 3 pikë që patjes e 3 pikë të duesh në gjithë dhe është tjetër gjithë se si futesh fushë, si e interpreton dhe qëfar bëmë për ta fituar ndeshjen. Sot kërë ndeshje mund të vazhdonte edhe 4 ditë dhe prapë do dite 0-0. E vetë mja shpresë për gjithë neve që ishim të panshëm që po shikonim ndeshjen, ishte kjo që vërtet ka panik, sepse në derbi ka panik gjithmonë. Dhe jo stres, panik, janë dy gjëra komplet ndryshme. Stresi është incentiv pozitiv, në që të qonë që ti të japësh edhe më te për se shduhet nga për performansën tënde, për të bërë ndeshjet mirë, pra është stimulus. Kurse paniku është frenus, është ai që të pengon për të bërë një pasim riskus më tepër, të futesh driblim një më tepër, të japësh topin shokut 1 metër përpara në mënyrë që ai ta shpejtosh aksionin, të bësh një qarkullim më të shpejt në mbrojtje, pra duke riskuar të gjitha këto hyn, ke paniku që të dyja skuadrat sot
e kishim pra, dhe u duke qartë. Kush është një kush ka luajtur futboll ose merret futboll e shikon shumë mirë. Të gjitha pasimet jepeshin 1 metër mbrapa. Asnjëherë nuk hyi në një kundra një. Asnjëherë nuk tentoi për të bërë një mbi pozicion nga krahat. Asnjëherë nuk tentoi për të quar shumë forcën sun. Nuk është gabim as kjo, dëgjoj. Është një gjë më shumë. Edhe ata trajnerë që janë të dy ekspertë shumë mirë, jo pa qëllim e kishin bërë gjithë. Sot ishte shumë e rëndësishme mos ta humbje ndeshjen. Neve kemi qejf që të bëhet spektakël, ne kemi qejf të bëhen shumë gola, kemi qejf që ndeshja të fitohet nga dikush, por të dy ekipet sot e kishin të domosdoshme për mos ta humbur pra. Dhe kjo e gjitha çoi në gjithë ndeshje në cilën ishte panik dhe kujdes ose frikë për të bërë diçka më tepër të riskuar pra. Frikë në personale, thonë se pra frikë për të riskuar. Shpresa vetëm ishte ajo që unë duke parë ndeshjen thash, do zoti, gjitha kjo është një stres i performancës, e cila në një moment caktuar, në një aksion caktuar do lirohet pra. Dhe rastësisht kjo aksion i burr këtu, që minuta 31, që minuta 31 që u bë një aksion i rrjedhshëm e parë që u bë nga Tirana. Që në minutën 34 që një rast nga Partizani dhe pasaj duhet presim minutën 71-74. Dhe një rast tjetër. Nëse do të marrësh rastet për të qenë të saktë, domethënë, ishin 3-2 për Tiranën. Po kjo nuk do të thotë që Tirana luajtë më mirë ose Partizani luajtë më keq. Në përgjithësi, që një ndeshje shumë e kujdesshme nga të dy ekipet. Shumë pak bën ekipet për të bërë përpara dhe të them drejtën, sepse ne shikojmë shumë nga jashtë, po nga brenda mos harroni se janë dy skuadra të cilat nuk kanë një ambient shumë miqësor, domethënë, edhe anash, edhe brenda për brenda. Pra ka një tension që për mendimin tim është i paisfikuar, por është këtë nuk e heq dot. Okay. Tensioni atje brenda është. Dhe për Tiranën, mendoni se çfarë kputje, domethënë, mbasi pari kuburueshme do ishte humbje, jo e pikëve, por në moral dhe në psikologji. Një humbje në këtë ndeshje do ndikonte, do afektonte gjithë vazhdimin e kampionatit Tiranës. Ndërkohë që Partizani nuk kishte pse të bënte shmendurira për ta fituar ndeshjen, sepse në fund fundit ishte 4 pikë përpara, një ndeshje kujdesshme duke shkuar në Korçë sipas llogarive që ata mund të kenë bërë, me 2 pikë përpara e bën që mos i duhet ta fitojë ndeshjen në Korçë pra. Dhe të luash në Korçë me 2 pikë diferencë me kundërshtarin direkt është një avantazh shumë i madh. Ky është kampionat. Ky është kampionati që ne kërkonim rivaliteti këtij niveli. Do të duhet që vetëm mos ta humbësh ndeshjen atje. Pra këto janë llogaritë që kanë bërë teknikët. Kjo jo domosdoshmërisht na çoi neve në atë ndeshje të hapur që neve donim, sepse kjo u duk për shkakun që kur u bë rasti i parë i Tiranës, ja mbyllo. Kur u bë rasti i parë i Tiranës, aty i binte që Partizani të sulmonte direkt ose të sulmonte Tiranën direkt, sepse është një çrim nga një gërç psikologjik ose nga një tension psikologjik në ndeshje, por kjo nuk ndodhi. Domethënë që ekipet u ruajtën. Tani më njëherë do të ndjekim intervistën e realizuar pas ndeshjes me trajnerin Sarova, i cili kryesisht flet për spektaklin. Në stadium tifozët ka 3 lloj tifozësh. Ka tifozë spektator që duan lojë teknike, pëlqen kush kujtohet, nga ta filloi nga Partizani kur ka qenë brezi famshëm me Gjimjamën kompani që pëlqen lojën teknike. Ka një pjesë tifozësh që kërkojnë shohin gjona taktike më shumë, kënaqen. Ka edhe një pjesë tifozërie që është shumë e madhe që kënaqet me duele dhe me luftë sportive. Kështu që ky derbi është një derbi që i ngjan shumë derbeve të tjerë gjatë historisë gjithë futbollit shqiptar. I ngjan derbeve në gjithë botën. Ngjan shumë nesheve të pritshme nga Manchester, Tottenham apo City për të prit një spektakël apo neshe me gola dhe mbaron 0-0. Por ka të meta, unë për ne fillova kështu për thonë që edhe duelet, sepse kjo ishe një luft duelesh, ishe Tiranë super e kujdeshme, ndryshe nga ndeshe me Skënderbeu në përsërit, apo ndryshe edhe nga derbi farsin, derbi nuk i ngjan derbit, edhe, po sigurisht edhe ne ishim kujdeshme, dhe kjo prodhoi këtë lojë që e herë ishim ne me gjithë forcat në fushën e Tiranës dhe herë ishte Tirana në gjysmën fushën tonë. Edhe u luajt me gjitha kartat, por kur duelet janë, kur lojtarët janë gjithë predispozuar, janë gjithë për të zbatuar detyrat e tyre, fitojnë duelet. Fitimi i dueleve nga unë them që fitojnë duelet në aspektin mbrojtës. Atë bukurinë që t'jep nata nuk ta jep dita. Kështu që një pjesë e spektaklit vjen edhe kur loja luhet natën. Në dritën e projektorëve, ju e dini shumë mirë, është tjetër të shikosh Interin në orën 2 dhe Interin në orën 9 darkës.
Cinemati, spektakl, tre kategori tifozësh, ora 2, ora 9. Në fakt, ajo që më përshtypi është pamja e Starovës. Po ta kishe parasysh një sezon më parë, isha më i qeshur, më i qetë. Se Starova serios, ishe drejtor, në konferencë. Ishe drejtor, tani këtë regon presionin e madh që ka. Është ajo që u tha çfarë, do të thënë që nuk i pranoi humbja dhe kam përshtypjen që shumë gjëra, do të thënë ai mundohej ti vënte kozmetik, ti zbukuronte. Unë nuk e fus dot që gjithë derbet e bukur, këto derbe spektakolare siç e fut Starova. Ai është shef gjykim në vet, do të mbrojë dot teorinë e tij. Nëse ka hyrë siç e tregoi, ja, se asnjë trajner nuk e thot vërtetën që unë hyra për ka gjithon që hyn për fitore, por e vetmja gjë që i tregon për çka e hyr, e tregon fundi ndeshjes dhe gjithë logjika 90 minutësh. Them që ai ja doli atë që ka pasur atje. Nuk e ka dalë Tirana. Para se të kalojmë ke Daja, si duket ky Starova si vjeçëm? Kapiten. Po tani Starovën s'është nevojë të flas unë se e njeh gjithë opinionin. Si mister, si trajner. Megjithatë pak i rrept, flet pak shumë, do më thëmë, bërtet qik më shumë së tërvitja. E këto toni, këto tjetër? E këto ka, do më thëmë, jo se ka në një gjë tjetër më të madhe. Shumë e durën që si më bërtit se rritë. Statistika vjen e gjitha në favor të Dinamos. Në vitin 2002, ka 22 fitore. Jo, 22 neshe pa u rafur, sa kishtë e pëstaj? 17 fitore, 5 barazime. Që që e gjitha është për Dinamon, ja ku jemi. Kjo statistika ishte për Partizanin, kisha arritur rekord. Kjo është për Partizanin, rekord për Partizanin. Ndjekim edhe deklaratën e Dajës, pastaj kthehemi këtu. Edhe 6 ndeshje duhet, sa ndeshje duhet mbaron kampionati? Edhe 6, por ndërkohë ka Dinamo, ta ruaj Dinamo. Sa ndeshje mbaron se? Daja, poroncim se kemi Karabecin. Ta ndjekim se çka ka thënë Daja mbas ndeshjes. Nëse do kishim një sulmues që shën tipik, po themi si Salihi, që është që jep lishmëri ekipit edhe që është lojtar goli, natyrshëm që edhe neve do kishim më shumë gola të shënuar për t'u përgjigjur të pyetjes që bëhet, që do ishim më rezultativ edhe përpara portës, edhe si cilësi edhe si numër më të madh golesh. Redi, po, ja më një herë japim për Dajën. Edhe Daja kërkon një sulmues, edhe Partizani kërkon një sulmues. Ju si e gjetë sulmuesin? Po, që ne mora për shkatrus, se mora për sulmues. Dhe shkatrus, ke marrë të thonë. Ka sa probleme ke. Daja insistoi për mungesën e një sulmuesi. Sulmues po kërkon dhe Interi. Sa duhet sulmues? Treku janari duhet të kështu. Të gjithë sulmuesa kërkojnë. Nuk ka, sot po flitet Portugalia është nga ekipet më mira, po s'ka një sulmues të parë. Sulmuesit janë si diamanti, janë materiali rrallë, shumë metal i rrallë. Ka shumë pak në qarkullim, edhe në botë, edhe në Europë, themi. Nuk ka tre Barcelona, ka dy Reali, ka një Paris Saint-Germain, po të tjerë nuk është se kanë, po themi, sulmues ata që do doni të kishin në dispozicion. Pa tjetër që çdo skuadër do. Edhe Partizani mbase nuk është i kënaqur me sulmuesin që ka. Të gjithë duan sulmues, në fund për golat luhet. Krapet, pse kjo vështirësi sulmuesës këtë moment? Në principi për kampionatin dhe si po ecën me si shëturia e Tiranës me Ilir Dajën, trajnerin e ri. Me profesorin e Çuria, domethënë, duket sepse me rezultatet që kemi marr, kemi pas një për sa i përket sulmuesit, trajneri e di më mirë se ku ka nevojë ekipi. Mendoj që sulmues kemi, por është ajo që tha profesori që na duhet një pyk që t'i japi pak thellësi ekipit, sepse se kemi një pyk më fillt. Një nënç siç e mësuan ne ta mësojmë. Një nënç siç e tha dha profesori, sepse Gilbertun që se është bakaj po do një Gilberto iku në mes të fazës dhe kështu që nuk mund ta zëvendësosh sepse është e pamundur në këto momente. Por edhe sulmuesit që kemi në institucion që mund të quhen sulmuesa të dytë, mendoj që punën e tyre e kanë bërë me maksimumin e tyre. Tash të presim janarin që okay, mund të gjatë çdo gjë relative është së tretë, gjithë ekipet kanë probleme me sulmuesin. Me këto që thon gazetat për Skënderbeu, mund dalë Skënderbeu pastaj e fundit në listë për sulmuesin. Po i ikën dy sulmuese të saj kryesor. Sot nga ky barazimi 0-0 dy pikë mori Skënderbeu. Shkurtoi distancën dhe po, e vetja e kënaqur sot Skënderbeu. Po, kampionati është çik i gjatë dhe nuk e di, po i ikën Skënderbeu dy sulmuese pastaj me këtë do ta bëj lojën, nëse okay, do flasim për sulmuesit. Okej, okay, do i kthehemi derbit në pjesën e dytë me Moviolën e Preqës. Tani kemi një momentin e
Sigurisht. Kemi procesi sportiv, sigurisht që shprejnë gushëllimet më të sinqerta për ndarjen nga jeta të legjendës të sportit Merjan Hakani. Realisht, a i ka qenë që në vitin 1971 pjesë e klubit Tirana, për 17 vjetë kampion duke thyrë 164 rekorde kombëtare, 10 herë fituesi i anketës, 10 sportistët më të mirë dhe gjithashtu ka fituar edhe titullin mjeshtëri merituar i sportit. 8 medalje ari në turnen ndërkombëtare dhe fitues i 2 spartakiadave. Gzim, humbje e madhe për sportin. Po, sigurisht e ke pasur edhe mik për veç. Unë humbje e madhe, domethënë për familjen, për sportin, për miqtë, për gjithë njerëzit domethënë që e njihnin dhe domethënë për ata që nuk e njohin mirë, do të thoja që nuk flitet thjesht për njëri që ngrinte ekura, ishte një njeri domethënë me polivalencë, vlerash, ishte organizator në punën që merrte, ka bërë shumë spektakle, ka punuar drejtues, domethënë ka qenë edhe peshë ngritës, është miku i të gjithëve, do të thoja edhe ka ishte një vlerë të veçantë. Dhe më e veçantë fare është që ishte një kampion dhe për humorin, që i merrte të gjitha. Është vërtet. Dhe po ta thuash në kuptimin kështu simbolik, ai derbin e vet, domethënë në një farë mënyrë e ka edhe ka humbur dhe ka fituar. Në jeta me vdekjen, domethënë ai e humbi, por e fitoi sepse deri në momentin e fundit ishte i qeshur. Pa. Me humor, me batuta, në kur nuk u sfidua. Biles mund të them që 2-3 ditë përpara se të ndodhte, shorja e tij, kur i vajta në reanimacion, i tha sa infermierës që a e njefi, tha? Jo, i tha, jo, nuk e njofë, tha. Po procesin sportiv, nuk e shefti, tha? Jo, i tha, jo, tha. Bogati Roba, tha, i kënë spital tjetër, unë, tha. Eshtë me të vërtet një emri madhë, zë diklosi, dhe njëri me shumë shpirt, që do në mungoj. Unë kam punuar, kam pasur fatin të punoj me Mirin, edhe kemi qënë, në kone Ministrisë Kulturës, e ka qënë drejtusi një institucion, edhe ajo që mbaj mëndë shumë mirë nga i, ishte pasioni madhë për mirëmbajtur stadionin Qeveli Stafa, dhe përpija e shumë që të kishe mundësi që të rikuperon të disa problematika që kishë në atë kohë. Edhe për kujdeset e madhe për Aleksandër Kondon, si është e vërtetë. Meqë është kjo historia e derbit, e ka pasur, atë me atë e ka pasur derbin, po ajo dashuria e madhe për Aleksandër Kondon dhe gjithë përpjekja që të vinin neshtra të krijonte ceremoninë, realisht e mbaj mend si një nga personazhet më pozitiv të botës sportit, edhe është një humbje e madhe. Njerëz të tillë është e vështirë të prodhoj këto ajon, po mendoj që figura dhe emri i tij është realisht shumë i vlerësuar. Të shërben dhe frymëzim për trim, padyshim shkojnë edhe ngushtime nga procesi sportiv. Kthehemi ke situata sportive futbollistike ditën e shtunë në Alban në orën 6, drejt për drejt Top Channel Shorti Europianit. Në këtë do Shqiprin ti dhe Karabeci. Tani si kemi vazot ndërkohë, le të çojmë dhe vazot, e famshëm. Me zor po e presim atë shortin, por ja ku e kemi. Për mua, në Top Channel në orën 6, vaza numër 4 është Turqia, Irlanda, Islanda, Walesi, Shqipëria dhe kush është në fund? Irlanda Veriut. Këto janë skuadrat cilat ne nuk do luaj. Me gjithë të tjera, duke filluar nga Spanja, Gjermania, Italia, Belgjika, Francën, është kokë grupi natyrisht dhe Franca, do të thënë me të gjitha ne mund të luajmë. Alban. Po, për mu inshallah të binë më të leta, do më thënë, nuk është se kam në i preferencë, shu dhe ekipet më të topra. Në për njëmër të letë, ti se mos të një gjojnë zërat që diqëm edhe. Po, nuk e di kush është më leta, po... Armenia. Italia. Franca, për shumë, me që ja kemi marrë dorën. Armenia, është Armenia. Ishala në bimë Armenia. Zini do të ishala në bimë Armenia, Gjoni Gzini. Ja pregjën e nëzefe me këtë. Karabet, si e shef shortin? Për pos dëshirave që kemi për skuadrë, po nuk e di si një moment. Normalisht që ato janë gjitha ekipet top të... Por do preferoja të kishim... Do ishte interesante një ndeshje... Të kishim grupë Zvicrën. Do ishte shumë interesante. A, bukur kjo. Se kemi një lojë rival. Këtë drejt. Do rejnë t'i këtë do rivale. Ate, ma logikshme do t'ishte që të gjithnim më të lehtën nga skuadrat. Por në fakt... Por për të provuar dhe për të rritur prestigjin kombëtare si opse jo dhe ndo një nga skuadrat më të forta. Që të rrisi emocionin. Spanja, letë qimë Spanjë për dhe. Ata sa të do të gëllë kurnë. Oke, jo është fort. Mos haroni shorti të shtunën në orën 5:30, do të një spikerish këtu në ekranin e Top Channel, do të jetë live, duku për cilë hapas hapi nga Manushi, Gzimi dhe Redi, kështu që mos më humbisni. Do të klosik, ne i preferencë për shortin? Jo, preferencë. Inshallah si bimë anglinë, se nuk do di me këtë do bëjmë të thosë. Do vite shumë i natë që, Shqipëria të arrifë të anglinë. Ishte kurmi, ne të në kërës të më marë, por shala ndonë. Shqimi pjesën e dy do e njësi me njerë me më violën me pregjën dhe pas taj diskutimin për gjithë ndeshjet e tjera të kampionatit tonë.